Ky tërmet, pas godit e ti vazhdojnë, sepse ka qenë një tërmet i madhë, do të vazhdojnë, por ne tani mund të themi që duhet të rrimë të sigurt, absolutisht sigurt, sepse nuk ka, mbas goditet janë me energji duke u zvogluar, ato nuk kanë efekt as në zonën e përqendrore, aq më tepër në Tiranë që ato vinë një shkallë gjysmë më të vogla. Kështu që Tirana është një panik i kot që kanë bërthyer njerëzit gjithë këto ditë që nga ditë e parë Tirana nuk duhet të kishte panik, bile dhe tërmeti kryesor në Tiranë efekte shumë të vogla që ishte shumë i madh. Pas goditjes nuk kanë pasur asnjë lloj efekti. Prandaj nuk ka arsye aq më tepër për këto ditë që vijnë, domethënë këto do vinë po vin duke u zvogluar si mbas trendit që kanë deri tani, ato do vazhdojnë. Në kundet e vogla, po ato s'kan problem se janë të shlirohet energjia, është një gjë e mirë bile që po bjen. Pra, ju si ekspert, e lidh 21 shtatorin me 26 nëntorin, kanë lidhje me njëra tjetrën? Po janë të gatuara afër njëra tjetrës në kohë, u thon, por se zakonisht këto ndodhin që shumë afër në kohë, po si duket nga që ishte i thellë tërmeti, nga që dhe energjia e dytë u shlirua pak më e madhe, u desh një kohë një kohë çik më e gjatë që të grumbullohej energjia dhe pastaj të shlirohet në formën e saj të plotë. Shpresojmë që është shlirur deri. Po prandaj ta shpresohet që kjo është shlirur e gjitha sepse ai ishte maksimumi edhe nga tërmetet historik. Domethënë vitin 126 6.2 ka qenë më i madh, pastaj është shlirur ka pasur pasgoditje, nuk ka pas më. Tirana është pak e rrezikuar, trolli është më i qëndrueshëm se Durrësi, po ashtu edhe rreth e qark Tiranës tektonikat që janë japin tërmete më të vegjël se sa Durrësi.